dhe kush kanë qenë rrethanat lehtësuese që kanë bërë që këtë person ta çojnë në shtëpi, sepse kemi parë në vazhdimsi që veprimtaria e institucioneve legjislatuese ka qenë kaq e rëndë në drejtim të sigurisë publike sa dhjetra jetë njerëzish dhe shumë qytetar nga qytetar thjesht janë kthyer në kriminal dhe vrasës vetëm e vetëm sepse nuk ka funksionuar policia, nuk ka funksionuar prokuroria dhe nuk ka funksionuar gjykata për shkak të korrupsionit të jashtëzakonshëm. Kuptohet që ato lekë që këto i marrin për të dhënë vendime jo të drejta janë lekë të cilat do marrin një jetë më vonë. Kështu që nuk mund të jenë kaq të papërgjeshëm dhe nuk mund të jenë kaq njerëz që mendojnë vetëm për xhepat e tyre pa menduar fare për detyrën të cilën e mbajnë mbi supe, për ato privilegje që shteti ja ka dhënë dhe për atë besim që qytetarët kanë tek ato institucione që do vendosin drejtësi dhe do jenë garant i zbatimit të ligjit dhe jetës së tyre. Tani këtë nivel përgjeshmërie, reagimi, mbikëqyrje, duhet ta kemi vetëm në rastet ku flasim për ngjarje të paralajmëruara, siç ishte ajo e Velipojës, pra për konflikte të vjetra, për raste hakmarrjesh. Se ngjarjeve të çastit, atyre me motive banale, nuk i shpëton dot dhe sigurisht policia nuk ndoshta edhe nuk i parandalon dot, por jo, nuk mund bëjmë nuk mund faqen vetëm policinë për ngjarjet e çastit dhe ngjarjet banale. Ne bëjmë një analizë të plotë të gjithë situatës së rendit të sigurisë publike. Dhe duke bërë një analizë të plotë, ne kemi ngjarje të paralajmëruara, të cilat nuk janë marrë asnjë masë për të parandaluar dhe më e keqja është se edhe kur janë marrë masat e njëanshme dhe kanë nxitur urrëtitjen e palës tjetër për të hakmarr privatisht, pasi pjesë të strukturave legjislatuese janë të korruptuara dhe si pasojë reagimi qytetar në situata të ngjarjeve të çastit është i menjëhershëm për të hakmarr, pasi në përditshmërinë e tij ka akumuluar informacione dhe ngjarje që nuk i është dhënë zgjidhje nga ana e strukturave dhe autoriteteve dhe duke në konsciencën e tij duke e menduar këtë gjë, ai automatikisht i vjen zgjidhja e reagimit të momentit dhe mos lënë një hapësirë institucioneve apo mos pasja e besimit të këto institucione që do ketë një zgjidhje të drejtë dhe me këtë qëllim ne rrisim situatat, rrisim nivelin e reagimit të ashpër të qytetarëve dhe kthejmë qytetarët, po sigurisht që kanë zgjidhje edhe për ngjarjet. Atë jap një shembull shumë konkret dhe shumë real. Pjesa më e madhe e bandave dhe e autorëve të ngjarjeve të rënda të Shqipërisë ku ndodhen sot, pasi një pjesë informohen pas urdhra, a ndodhen në Dubai? Dubai. A bashkëtojnë si qenë gjë me njëri tjetrin? Pse nuk vriten në Dubai me njëri tjetrin? Ju mungojnë armët? Ju mungojnë njëri tjetrin? Aty janë gjithë, në një qytet që nuk e kalon mallësinë e Tiranës. Dhe gjithë jetojnë atje. Po sepse atje nuk ka zero shpresë se mund t'i shpëtosh zbatimit të ligjit. Dhe ligji atje është tepër i ashpër për njerëz që kryen veprime të dhunshme. Pra, pas ka një zgjidhje, këto qytetarë shqiptarë që janë kaq të egër, që kryen vepra kaq të rënda, që vrasin pa pikë mëshire mes ditës, pra, pas ka një zgjidhje, zbatimi i ligjit i friksoka dhe këto. Pra, kur ato e humbin shpresën që përballja me institucione ligjvatuese mund të kalohet lehtë apo mund të kalohet nëpërmjet korruptimit të tyre, ato paska një tërheqje. Pra nëse ne fillojmë dhe ndërtojmë institucione të cilat funksionojnë, por jo drejtues të cilët vënë në dispozicion të grupeve kriminale, jo prokurorë të cilët japin vendimet në favor të atij që ka më shumë lekë, jo gjyqtarë të cilët marrin vendime për të favorizuar njërin palë dhe për të zhytur palën tjetër, jo drejtori policie i cili del dhe analizon situatën 30 minuta pas ngjarjes dhe thotë që goditja është autori nuk ka dashur të vrasë, por ka dashur pjesën e poshtme, nuk ka dashur ta vrasë. Kemi edhe prokuror të spaku që akuzojnë që për rastin e Elbasanit mos e bëj që u vënë dy vajzave, ato vajzat pretendojnë që prokurori i thotë që ka dashur të trëmbi. Kemi rastin e Pogradecit ku vritet dhe thotë nuk ka dashur ta vrasë, por ka dashur ta trëmbi. Kush do të bëjë përgjegjësi për gjithë ngjarjen, zoti Basha, në mendimin tuaj? Se kemi një ministër të ri të brendshëm që nuk e din fare se kush është. Erdhi dhe nuk solli atë rokadën e përhershme që ne shohim edhe në drejtim të
të shefave të komisariateve apo të policisë në rrethe? Shiko, kemi patur, shiko sa rëndësishme është përzgjedhja e personelit dhe e personave drejtues të institucioneve. Në pjesën e më të madhe të rasteve, ne kemi diskutuar edhe bashkë dhe në studio të tjera, ku themi, ka rënë një farqëtësie, grupet u zhdukun, ndoshta u trëmbën, kur ndrohen ministrat kryesisht ose drejtorat e përgjithshëm, pasi shkputen to lidhjet e krijuara. Me të vjetrit? Dhe, po, dhe deri në momentin që ato të vendosin lidhjet e reja, ato bën një hap pas dhe normalisht i druhen goditjes së drejtuesit të ri dhe kështu me radhë. Por kemi një ngjarje të paprecedent në histori, sepse pasi u ndru ministri, u shtuan ngjarjet. Pse ndodh kjo? Sepse ministri i ri nuk e ka berin fare se çfarë detyre ka marrë. Nuk e din, nuk është njëri përgjegjës, nuk është njëri që ka dalë garant para qytetarve, nuk është njëri që qytetarët duhet i ndajnë gjërat. Politika është ajo përgjegjëse për rendin në vend dhe institucionet që janë vërtësi mbështeten nga politika, nga institucionet me qëllim forcimin e tyre. Por kur kemi një njëri i cili vendoset në unë së një fare me thënë drejtën, di vetëm një fakt që është në spak edhe ky ministër për një ngjarje, për një vepër që akuzohet nga varësit e tij në një detyrë tjetër që ka patur më parë, por nuk di, nuk kam ndonjë informacion për se si ka qenë, pra është i paprovuar. Pra nuk mund të marrësh një njerëz që nuk ka eksperiencë, nuk ka përvojë politike, nuk ka qenë garant përballë qytetarëve ta vendosësh atje. Dhe shikon kemi 10 ngjarje dhe ai nuk ka asnjë reagimi. Nuk ka asnjë përgjegjësi, sepse ai s'ka përgjegjësi. Del kryeministri dhe analizon situatën dhe ky që është ministri i përgjegjës nuk flet fare. Dakord. Do të shohim se çfarë do të ndodhë nga shtatori. Në vazhdim se ndoshta de facto detyra dhe puna apo edhe angazhimi politik vjen në atë. Shpresoj që institucionet shqiptare mos funksionojnë me sezone dhe kur kanë pushime, të ikin me pushime dhe rendin ta bëjnë mandat, por ai që vendoset dhe merr përgjegjësit për të kryer një detyrë funksionale, ta marrë që ditën e parë, madje të ketë tregues qartë që është i aftë dhe para se të marrë detyrën për të kryer detyra të rëndësishme në vend, edhe të vazhdojë kjo detyrë në përmirësim e sipër, po jo në regres të vazhdueshëm nga dita në ditë dhe nga java në javë. Kështu që nuk mund të presim shtator që do zgjohet ministri apo do zgjohen struktura ligjzbatuese apo do tërhiqen drejtues të lartë të policisë nga aktiviteti i përbashkët kriminal me grupet. Dakor, zoti Basha, faleminderit shumë për kohën. Shpresoj që faleminderit ju. Të mos flasim më për të tilla ngjarje, sidomos nëse flasim për një bilanc të frikshëm të tillë si ai 24 orëve të fundit. Ishte kënaqësi. Dinamika e jetës pranon dhe ngjarje të rënda kriminale sepse nuk janë të përjashtueshme, por kur kemi të bëjmë me ngjarje kryesisht të paralajmëruara dhe mos funksionim total të sigurisë publike dhe institucione të cilat më parë kanë përgatitur deklaratat se si të mbrojnë veprat kriminale dhe kriminalët, se sa të përgatisin terrenin dhe mjetet pajisjet për të parandaluar apo për të ndaluar autorët pas veprave penale, atëherë nuk kemi ndonjë siguri të madhe. Faleminderit edhe një herë. Ishte kënaqësi.